këshilla për shtatzënat për natën e vitit të ri. Pritja e vitit të ri si vjet mund të jetë ndryshe nga vitet më parë. Vitet e kaluara ndoshta keni bërë një sy gjumë deri në ora 20, pastaj ushqim pa mas, me ose pa pije alkoolike, shëtitje në lokale të ndryshme deri në orët e hershme të mëngjesit dhe pastaj gjumë deri vonë pasdite kur mund të jeni zgjuar, jo edhe aq kthjellshëm. Ky skenar mund të jetë përsëritur edhe natën e dytë edhe të tretë të vitit të ri, kur ndejat zakonisht vazhdojnë. Këtë vit jeni shtatzën dhe kjo mënyrë pritjes së vitit të ri nuk është opsion. Por në anën tjetër nuk do të thotë se duhet ta prisni vitin e ri e veshur me pijama dhe të pini ujë mineral. Ja disa këshilla se si kjo natë mund të jetë sa më e këndshme për ju. Vishuni rehatshëm dhe vendosni bijuteri që e zëvendësojnë glamurin e fustanit solem, por që ju bojnë të dukeni bukur. Pini koktej me ngjyrë, por pa alkohol. Nëse vendosni që të mos pini, kjo mund të bie në sy dhe mund të kuptohet që jeni shtatzën, nëse tashmë nuk ju duket barku i rritur. Pastaj shtatzënia mund të bëhet temë bisedës dhe normalisht që ju nuk do të ndjeni rehatshëm. Nëse pini koktejl jo alkoolik me ngjyrë, kjo nuk bie në sy dhe nuk do të keni nevojë që të arsyetoni për pijen tuaj. Rreth mesditës, pushoni dhe përpiquni që të fleni në mënyrë që ta keni më të lehtë që të rini të zgjuar dhe të mos dukeni e lodhur pas mesnatës. Kjo ju jep edhe kënaqësinë e përjetimit të çasteve festive bashkë me familjen ose me shoqërinë. Përpiquni që të mos e teproni me ushqim. Hani pak dhe ushqimi të jetë sa më i lehtë. Mos pini duhan. Urimi e vitit të ri. Paqet një shtatzëni të mbarë dhe një bebe të shëndetshme. Poliklinika Dr. Memri. Së pari shëndeti.